Sot kush e shpjegoj këtë ëndër? Sot është njëri në burg kështu kështu kështu. Ja shpjegoj me pak fjalë. Mathir, vi këtu se këto janë kot të tjerët. Po i paguaj, po i mbaj me gjithat mirë, ato s'm dhan përgjigje. Mathir, shkon përsëri ky person që e kishte harruar Jusufin dhe i thotë që mbretit, se kur thotë mbretit s'kishte nevojë për leje me dal nga burgu, as për lirim, se kishte fol vetë mbreti. Shkon i thotë kërkon të takoj, tha nuk dal nga burgu. Pejgamberi i Zotit i tha të kërkon mbreti vet, je i liruar, s'ka më burg për ty, tha jo. Është krenar. Po. Pse, i tha ai, sepse unë nuk du të dalë se komentova ëndrën. Nuk du të dalë se i teket mbretit, unë du të dalë se jam i pafajshëm, unë du gjysh që të dalë nga burgu. Filloj të vendosi kushte për çfarë? Për dalë nga burgu, kjo është e pa imagjinushme. Po për të dalë ashtu si ishte realitetin e vërtetë. Për dalë realiteti i çështjes. Dhe vjen shërbëtori dhe i thot mbretit që nuk vjen sepse mendon se është dënuar padrejtisht. Dhe ai mble Zylihan, pra kthehet, shive. Shifeni jo vëllezër dhe motra të nderuara. Kthehet jeta. Kthehet padrejtësia mbi atë që e ka bërë dhe drejtësia dhe mirësia del pa atij që ka qenë gjithmonë drejt. I mbled mbreti Zylihan gratë ministrave dhe i bën gjyqin për çështjen e Jusufit pse është në burg. Dhe Zylihaja pranon në sy të gjithë dhe thotë, a është njëri i ndershëm shumë. Unë kam qenë gabimtare, ja sot është dhe bashkëshorti im këtu, më vjet turp me e thonë, po unë e bëra veprimin e jo të mirë ndaj ti, a ishte i njëri me shumë moral edhe shumë i nderuar. Tani që ndodhi entej? Filloi në psikologjinë e mbretit të dilte mbi personaliteti i Jusufit. Nuk qeka vetëm komentues i ëndrave, nuk qeka vetëm dietar, nuk qeka ai që jep zgjidhje se si do të vazhdojë të menaxhohet Egjipti, po ai që nga besnik dhe i moralshëm. Dhe mbasi boni gjyqin, nxori vendimin dhe tha ma sillni ta takoj. Për shembull Kurani e ka ndarë bukur. Në fillim thot ma sillni ta takoj, kurse pastaj entel thot ma sillni ta veçoj. Se unë s'kam njoft njëri kaq të ndershëm, kaq të mirë dhe kaq bujar dhe kaq të moralshëm dhe kaq dijshëm dhe kaq zgjidhës sa ky. Dhe do m'falësh dhe 30 sekonda, shko me vendimin burrit dhe i thot Jusuf, u shbo gjyqi për ty, ti ke dali pafajshëm dhe mbretit të kërkon takim. Zotin Kuran ka thënë, o lem ma belaga e shud dëhu, kur arriti moshën madhore, a te i nahu hukma në ilma, i dham menquri dhe dituri. I ka dit Jusufi, alejhi selam, 8 gjuhë të huja. I ka dit mbreti 7. Mbreti ishte mahnit me komentin e ëndrave, zgjidhjen e ëndrës, zjerimin e komentit dhe me moralin, po nuk e kishte parë dritën e diellit. Ata më ishte dritë dielli i bukur. Dhe e thret në audiencën e tij mbretërore, pa e ditë se sa i bukur është. Tregohet në tefsiret e Kuranit se Jusufi, imagjino ato pallatet mbretërore dhe takim me mbretin ka emocionin e vet dhe ke dera. Jusufi gati për të dhënë urtin, tu hapshin dyert, tu ballafaqohet me mbretin. Filloi entel Abdut kishte emocion. Pastaj, për qastin tha, unë emocion me një krijesë puna ime, unë dhe i do të vdesim pas pak kohësh, kurse unë besoj dhe jam pejgamberit plot fuqishmit. Dhe u hap dera dhe ky kishte marrë guximin dhe krenarinë. Thoin mbreti, kishte kriju respekt në distancë pa e pa. Ka qenë ullë në front, entel dhe kur ka pa, hyri i dritë djeli, hyri i person që përveç bukurisë moralit, bukurisë mençurisë mendjes, tashmë ishte edhe shumë i bukur dhe për takimin me mbretin e kishin veshur me rroba shumë bukura. Dhe kur ballafaqohet, nuk e ka mbajt veten, është ngrit nga froni dhe ka shku vetëm marr Jusufi te mbreti, ka shku dhe e ka marr vetë mbreti ke dera, e ka afru dhe e ka ul në vendin më të afërm dhe kanë filluar të bisedojnë për ta mbyllë këtë pjesë. Dhe kanë filluar të flasin për diturinë. Dhe mbreti ka fol një gjuhë, Jusufi ka fol një gjuhë. Pra ju përgjigjte gjuhën që meritonte. Dhe kanë fol gjuhë të ndryshme të botës për të tregu bagazhin dhe diturinë, derisa Jusufi foli gjuhën e tetë, mbreti nuk e dinte. Tha, o Jusuf, në jetën time s'kam njohur një njeri të tillë dhe pejgamberët kanë qenë të veçantë. Tha, kërko çfarë dush, unë do t'a jap. Jusufi çfarë do kërkonte? Pasuri është e përkohshme. Do kërkonte pushtet aty e kishte. Ku i rinte mendja? Ku i rinte mendja i pejgamberit? Te Zoti. Te Zoti dhe ke kontributi dhe ke kontributi për shoqërinë. Ç'a do ndodhte? Mas 7 vjetësh, e gjithë bota do kishte nevojë për ushqim. U do të njëri shumë i drejtë, shumë i pastër, shumë i pa kompromis, shumë i mirë larg monopoleve, se ke parasysh në kohë krize ç'a mund të fitosh? Tash sa i shtrenjtë ushqimi, ishe miliarder i botës. Aty u donte njëri që mendonte që të hajë ushqim dha ai që ka ngel atje pa ushqim. I sinqert mbi të gjitha dhe jo interesaxhi. I tha mbretit më bën mua t'je mund drejtu si gjithë depove të shtetit Egjiptit.
se unë tha jam i dishëm për këtë dhe jam besnik, unë kur nuk të rathoj. Pa e kështë e vërtetu tashme, është ngrejt në kam, tani ishte në burg dhe po flasim brënda një dite, është ngrejt dhe një kishte një nazë mbretërore. I kam lezë gjithë dhe e ka heqë nga kishti vetë. E ka marrë Jusufin dhe ja ka vendosë. Tha, i tha gjithve, në basë sot e në vazhdim, fjala Jusufit është fjala ime. Sot Egjipti ka një sundus të ri. Sundusi i Egjiptit, përsa i përket menaxhimit saj, do jetë Jusufi. Thot Zoti gjithësis, e mbyll këtë pjesë entel dhe thot, kështu i dham ne Jusufit mundësi të mdhaja në tokë. Ne e dalojmë, e nderojmë, e begatojmë, e fisnikërojmë, i japim vlerë ati që dëshirojmë ne. Me të vërtet kush është i devotshëm dhe duron, ne si ja humbi punën njerëzve të mirë. Dhe nga burgu u boi pari botës.